mirë po ne po e shohim që egoja e opozitës është më e lartë se sa interesi Kosovës dhe konstituimi i kuvendit, andaj përmes një strategjie sabotuese dhe bllokuese nuk kemi pjesëmarrje të procesit të votimit. Ne kemi qenë vazhdimisht thirrës në sensin që të kemi pjesëmarrje të votimit, qoftë përmes votës për, votës kundër apo abstenimeve, mirë po bie edhe në kundërshtim dhe me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese nëse vazhdohet në një proces tutje të mos pjesëmarrjes nga aktorë tjerë të opozitës në këtë proces të votimit. Ne jemi edhe në pritje të vendimit nga ana e gjykatës kushtetuese, e cila fillimisht pra duhet të deklarohet nëse e pranon këtë lëndë për trajtim dhe gjithashtu dhe cili do të jetë epilogu tutje, në mënyrë që të dalim nga një situatë e tillë dhe spektri politik i cili përbëhet nga parti tjera pra opozitaret dhe unë besoj që subjektet politike duhet mos të imponojnë dhe të mos bëjnë presion ndaj deputetëve të tyre, mirë po të respektojnë gjykimin dhe integritetin e cilit do deputet. Kjo tendenca e tyre për të bllokuar këta hapa nënkupton që kanë pasigurinë e deputetët e tyre.